Lajme ju miq të dashur, lajmin e mirë të lirimit të Lëviz Balliut dhe katër të arrestuarve nga policia. Përshëndetje, përshëndetje. Në mënyrë kriminale me urdhër politik për të vetmin faj sepse mbrojtën qytetarët nga gazi djegës që u hodhën fytyrë nga dhuna policore. Sot gjykata ka konstatuar se arrestimet janë bërë mbi bazën e kallëzimeve të rreme të policisë, që është një fakt tjetër që tregon se sa politike është kjo polici, sa e paligjshme është çdo veprim i saj. Në mënyrë të paligjshme kanë ndërtuar një skenar provash falso dhe deklaratash falso të policisë vetëm e vetëm për të zbatuar urdhrin politik të Edi Ramës për të çuar në burg Lëviz Balliun, një nga përfaqësuesit e lartë të opozitës, ish deputet të qarkut të Korçës dhe mbështetësi i përditshëm i përnatshëm i protestës drejt të banorëve të Unazës për të mbrojtur shtëpitë e tyre nga korrupsioni i Edi Ramës. Asnjë prej atyre të përfshin korrupsion as nuk është thirrur për të pyetur, e jo më të burgosët, ndërkohë që burgosët opozita me prova politike. Por sot Lëviz Balliu është i lirë. Të lirë janë edhe protestuesit e tjerë të arrestuar dhe mesazhi është i qartë, nuk ka forcë të ndalë qytetarët protestojnë për lirinë dhe drejtat e tyre.